ishin bashku me ne duke u lut me ne. Tani bajmë një formë tjetër lutje, le të themi, pra që është një shtjellim akoma dhe më i thellë i asaj që ka po bëjmë tashmë, kemi filluar prej kohësh të ciklit të 10 urdhëresave. Jemi në urdhëresën e tretë, e cila është, shpesoj të na kujtohet, kujto të shëndërosh festat. Sikur e shikoni këtu, pra atëre kanë mundësinë të shikojnë fotot në YouTube. Kam vendosur shumë foto deti dhe kanë dil deti etj etj, jo se kanë dil deti, është i bukur mu po, por është më pak i bukur kur të pickon, por nga që të freskohemi pak nga që është nxehtë, ta ndjejmë pak freskinë e detit edhe duke folur së bashku për urdhëresën. Pra kemi urdhëresën e tretë, kemi bë urdhëresën e parë, kemi bë urdhëresën e dytë, tani kemi të tretën. Normalisht e treta, sikurse dy të parët, vazhdon të rregulloj marrëdhënien tonë me Zotin. Pra, urdhëreset janë të ndarë në mënyrë të tillë që janë me grupe të mëdha, mund të themi. Ky grup është grupi i atyre që rregullojnë marrëdhënien tonë me Zotin tonë Jezu Krishtin. Dhe pra me Zotin, Trinin e Shenjtë. Kjo është e treta dhe e fundit urdhëresë që na flet në mënyrë të drejtë për drejtë me marrëdhënien tonë me hyjin. Do shikojmë që të tjerë na flasin në marrëdhënien tonë me njerëzit, me shoqërinë e tjerë e tjerë. Fakti që Zoti ka vendosur të jap Mojsiut, pra këto tre urdhëresa na tregon që ne mund dhe duhet të kemi një marrëdhënie me hyjin. Kjo është e rëndësishme, po. Edhe gjithashtu i ka dhënë këto tre urdhëresa për të mirën tonë, jo se ka nevojë pra që ne të shkojmë të dielën apo ditën e Krishtlindjeve, se të shikojmë me radhë, që të shkojmë ti ulimin në gjunjë, por se kemi ne nevojë. Pra, s'ka nevojë Zoti, por kemi nevojë ne për hyjin dhe për ato të mira që shpirtërore që vetëm Zoti mund na jap gjatë meshes së shenjtë në ditët e urdhëruara, sikur të shikojmë. Pra, jemi të përbërë nga trupi dhe shpirt, dhe ashtu sikur se trupi ka nevojë të hajë, se përndryshe vdes, edhe shpirti ka nevojë të ushqehet me ushqim shpirtëror, se përndryshe vdes. Le të fillojmë me njëherë me pyetjen e parë. Ja, këtu një foto tjetër, një kafsh tjetër, delfini. Kemi pyetjen e parë. Pyetja e parë është: a është një urdhëresë e përcaktuar nga hyj apo nga kisha? S'kena bën një pyetje të tillë për asnjë urdhëresë, por për këtë urdhëresë duhet bëjmë, sepse në fakt përgjigjja është të dyja. Mbi bazën e asaj që na thotë Shëntoma i Akuinit, gjithmonë ne bazohemi shumë, a duhet t'ju them gjithmonë që burimet zyrtar janë katekizmi, faqja zyrtare e katekizmit të Kishës Katolike dhe website-i i Etërve Dominikan www.amicidominicani.it. Këtu janë pra marrë shumicë informacioneve. Okej, pra, thamë, bazën e asaj që në thotë Shëntoma i Akuinit, urdhëresa e tretë, kjo urdhëresë, pra, kujtohu të shëndërosh festat, është së bashku një rregull moral, pra i së drejtës natyrore dhe ceremonial, i së drejtës pozitive. Fjalë të mëdha. Çfarë do të thotë? Shkurt. Nga njëra anë, do të thotë që është një rregull ose urdhëresë morale, pra e së drejtës natyrore, sepse njeriu duhet t'ia kushtojë e ka caktuar hyj, do thotë kjo. Kjo është pra. Dhe kur themi e ka caktuar hyj, është e palëvizshme, ja vlen për gjithë njerëzit dhe është e shkruar në zemrën e njeriu. Pra njeriu duhet në kuptimin si një nevojë jetësore, pra. Në këtë kuptim, jo duhet një imponim nga jashtë, nga brenda, t'ia kushtojë një kohë të caktuar të jetës së tij hyjit dhe gjërave të hyjit. Ashtu sikurse ne njerëzit gjejmë kohën për çdo gjë, për të ngrënë, për të pushu, për të fjetë e tjerë, kështu pra duhet t'i kushtojmë një kohë caktume pushimi shpirtëror, duke e mbush shpirtin tonë me hyjin. Të mos harrojmë se jemi trup e shpirt, e thamë edhe sipër, pra, kemi tendencën, sidomos në botën materialiste që jetojmë, që t'i japim shumë rëndësi trupit dhe nevojave të tij, ja plotësojmë edhe tekët më të vogla, por shpesh harrojmë që t'i kushtojmë vëmendjen e duhur shpirtit tonë, i cili do po ashtu për kujdesin e vet, sikurse trupi. Pra, do të thoja që jo vetëm që do për kujdesin e vet, por sikur se kemi thënë, kur kemi folur për gjërat e fundit të njeriu, nëse mani mend për vdekjen, kemi thënë që trupi vdes, por shpirti jo, është i pavdekshëm. Do të gjykohet në gjykimin e veçantë, në gjyqin e veçantë, dhe kështu që është akoma dhe më rëndësishme pra që ti kushtojmë vëmendje shpirtit tonë. Të paktën pra për një kohë të caktuar ta mbushim shpirtin tonë me hyjin. Por kjo është një ran dhe është absolutisht e caktuar nga hyjpra dhe nuk mund të preket nga askush. Nga ana tjetër është edhe rregull ceremonial, çka do të thotë i së drejtës pozitive. Do të thotë që ti kushtosh një kohë caktuar hyjit për të mirën e shpirtit e përsërisin tonë, është rregull natyror nga një ran i caktuar nga hyj. Por se si dhe kur është rregull i përcaktuar nga kisha.
Pra, i përket hyjit dhe i përket kishës. Kjo është e rëndësishme ta dim sepse do shikojmë poshtë. Pse? Me detaj. Pra, është, pse është i përcaktuar nga kisha? Sepse Jezu Krishti ja ka lënë pasardhëve të tij, pra, këtë pushtet në tokë, edhe kështu kisha e ka këtë pushtet që ta përcaktoj se si dhe tek duhet ta respektojmë ose ta zbatojmë këtë urdhëresë. Kjo do të thotë që kisha e ka këtë autoritet të caktoj pra ditën ose ditët, siç do të shikojmë në vazhdim, në të cilat ky pushim duhet t'i kushtohet Zotit në të njëjtën kohë. Pra, mund të ashtu sikur se ka të drejtën dhe detyrën të që të përcaktoj, në të njëjtën kohë, do ta shikojmë pra. Pra ne po i themi këto gjëra në fillim, mund të edhe të jap përjashtimet e këtij mbi bazën e disa rasteve. Pra, këto mund t'i bëj vetëm kisha, ato që janë të vënë nga Jezu Krishti, pra, apostit, pasardhësit e apostëve, i peshëve dhe ato që kanë fuqinë, i priftërinë të tjerë, pra mund t'i përcaktojnë të gjëra, jo ne sipas shefit ton. Do ta shikojmë më poshtë në mënyrë shumë të veçantë. Pra nuk mund të bëjmë vetë përjashtime nga ky rregull dhe nuk mund të vetë përcaktojmë cilat janë festat dhe ditët që duhet të shkojmë në mesh, sikur sipas shefit ton. Domethënë ne mund të shkojmë kur të duam në mesh, por ato festa që janë urdhëresa dhe prandaj shkelja tyre përbën mëkate siç do të shikojmë, nuk i përcaktojmë ne, por i përcakton kisha. Pra, ata që thonë po Jezusi, jo kisha, nuk qëndron kjo gjë. Duhet të thonë po Jezusi, po kisha. Okej. E diela është një fest e madhe për gjithë të krishterët, sikur se na thot Psalmi 118. Kjo është dita që na dhuroi Zoti, të kënaqemi e të gëzojmë në të. Cila ditë pra? Dita e diel. Dita e diel është pra dita që na ka dhuruar Zoti. Është një festë shumë e madhe, nuk ka gjë më të bukur se sa të festojmë së bashku me Zotin ditën e tij. Pse është festë për ne? Pra, është sepse ai ka fituar madhërisht ndaj vdekjes dhe mëkatit, jo ndaj vdekjes dhe mëkatit të dikujt ose abstrakte, por ndaj vdekjes sime, ndaj mëkatit tim, ndaj vdekjes tënde, ndaj mëkatit tënd. Pra, Krishti ka vdekur në krysh për të më dhënë mua, ty, se cilit prej nesh, jetën, dashurinë, lumturinë, faljen, gjithçka. Prandaj, pra është absolutisht, mund të themi, jo vetëm detyrë, por nevojë e brendshme, sigur është nevojë të marrim oksigjenin dhe të ham bukë, që ne të shkojmë të kushtojmë të paktën një orës në kishë të dielën në mesh, pra, Jezu Krishtit, që të dielën pikërisht, pra, sepse është dita e festës e rëngjallës e Jezu Krishtit. Është festë e diela, është festë për kishën, pra. Në qovë se ne pra do të dini me të vërtet që fara është qefi, apo hëreja, apo lëmëturia vërtet, me të vërtet nuk do të shqiteshim meshës së djelës. Rallëherë dhe pak njërës e kanë idenë se qa është pra mesha në përgjësi, por akoma dhe më shumë mesha e së djelës. Mesha është gjithmonë mesha, është gjithmonë sakrifica e Krishtit, është gjithmonë prezenca reale e Jezu Krishtit në altar, por në mënyrë të veçantë të djelën është mesha, sepse djela është festë. Festa rinxhallës e Jezu Krishtit. Okej, tani do të shikojmë një video që kemi përgatitur së bashku me Melisën për të treguar, pra, jemi munduar në pak minuta që të shtjellojmë për ne cila është rëndësia e meshës. Ja, të shikojmë të video së bashku. Ta ndajmë me ju dhe të shikojmë së bashku, pra, rëndësinë dhe e kemi quajtur mesha e së dielës perlë e çmuar. Mbretëria e qillit është ngjashme me një tregtar që kërkon perla të çmuara. Pasi e gjen një perlë me vlerë të madhe, shkon, shet gjithçka dhe e blen. Kush është ai që zhytet deri në thellësitë misterioze të oqeanit të pafund dhe arrin të gjeje të bëjë të tij një perlë të çmuar? A është ndonjëri prej nesh që ka patur këtë fat? Nuk e di përse i përket perlave të çmuara të detit, ashtë të bukura, ashtë të vyera, por prapë se prapë asgjë në krahasim me perlën që të gjithë ne kemi mundësi ta gjejmë dhe ta zotërojmë. Ka njerëz që shesin gjithçka, duke bërë kompromise edhe me gjërat më të dashura të jetës për të zotëruar pasuri të tilla. Për të patur një shtëpi të bukur në qendër të një qyteti perëndimor, një jaht luksoz personal për çejf, një fustan plot stil modern të kushtueshëm. Por gjitha këto na kushtojnë shumë sakrifica, shumë mundime, shumë lënje mbazdore, shumë lodhje, shumë punë.
shumë para. E po, perla e vërtet, të cilën gjithë kemi mundësi ta gjejmë pa patur nevojë të zhytemi në thellësitë e oqeanit, apo të shesim gjithë trashëgiminë tonë, apo të na dalë shpirti për ta marrë. Dhe pa patur nevojë të shpenzojmë as edhe 100 darg për ta bërë tonën, e kemi krejt afër nesh. Pak kilometra apo metra pranë banesës sonë. A keni menduar ndonjëherë që paqja e vërtetë, dashuria e vërtetë, qetësia e shpirtit, lumturia dhe hareja e vërtetë, gëzimi real i plot, përsa është mundur në këtë jetë, është mundur që të arrihet që në këtë tokë, nuk është utopi, edhe mbi të gjitha në këtë botë materialiste dhe interesagjie, që mendon vetëm për paratë, e ku duket sikur paguajmë edhe oksigjenin që marrim, është krejt falas. Duket diçka me të vërtetë pa mundur, por është mundur dhe sikur se e thamë, është krejt pranë nesh. Është mesha, dhe mbi të gjitha, mesha e së dielës. Mesha, po qa puna thu? Asë që në shkon nërmen që gjeja për cilën se cili prej nesh dhe çdo njëri i këtij ruzulli tokësor, kërkon është me të vërtetë mesha e shenjtë. Mesha e shenjtë quhet ndryshe Eukaristi, që është pra falënderim ndaj Zotit. Ta falënderojmë për gjithçka që ai është dhe për gjithçka që na ka dhënë në këtë jetë. Duke filluar që nga dhurata e jetës sonë, që ne kemi ardhur në këtë jetë nga hiçi, dhe deri tek dhuratat më të bukura të jetës sonë. Por jo vetëm kaq. Mesha është perla e vërtetë, perla e çmuar për cilën me të vërtetë ja vlen të braktisësh gjithçka. Për të shkuar në mënyrë të veçantë mesha së dielës, që është një festë e vërtetë. Të gjithëve u pëlqen festa, gjithë, pak a shumë, kënaqen nëpër festa, nëpër dasma, kërcejnë, pinë, hanë, bisedojnë, gëzohen. Kush nuk ka dëshirë të jetojë jetën e vetë në një festë të përjetshme që nuk ka fund kurrë? E po marrim pjesë në shumë festa, në shumë ekskursione, në shumë organizime, por harrojmë që ka një festë që është mbi gjitha të tjerat dhe që na përket të gjithëve. Festa e madhe së dielës së ringjalljes së Jezu Krishti. Si të mos e festojmë? Një njëri që është edhe Zot, i cili ka vdekur në kryq në mënyrë të tmerrshme, por të tretën ditë në të dielën e Pashkëve, është ringjallur dhe ka fituar mbi vdekjen dhe mbi mëkatin. Ka fituar jo për veten e vet, se është Zot dhe asgjë nuk e prek, as nuk mund t'ia ndryshojë përsosmërinë e tij. Por ka fituar për mua dhe për ty, për secilin prej nesh. Po, sepse pikërisht, duke qenë Zot, edhe pse e ka bërë para 2000 ca vitesh, duke mos patur ai kohë e vend në përmasin e mbretërisë së tij, dashuria e tij e pafundit përqafon të gjithë, pa përjashtim. Pavarësisht nga perioda kohore, nga vendi, nga etnia, nga kombi apo nga feja në të cilën kanë lindur. Kjo fest është për të gjithë, të gjithë janë të ftuar pa përjashtim. Dhe lumë ai që pranon ftesën e këtij njeriu Zot. Lumë si ai që shkon të festojë të dielën e ringjalljes e tij akoma edhe sot në këtë të diel, në çdo të diel, pasi çdo e diel pa përjashtim është ajo që duket, edhe pse mund të duket më e zymta, më e errta, më kot nga gjitha, mbart në vetvete misterin e madh të festës së ringjalljes së Jezu Krishtit Zot për ne të gjithë. Po si ta gëzojmë këtë festë të madhe? Ku një ka kemi idenë si qa është meshës e tjeles, që është banketi dasmor ku gjithë ne jemi të ftuar të hamë dhe të pime të gëzohemi. Si të gëzohemi pra dhe të kërcejmë dhe të hidhemi hopa, rreth altarit, ku nuk ja dimë rëndësinë madhe kësaj perle prej vlerët të pa fund. Ku refuzojmë të shijojmë ushqime dhe pije të shishme të përgatitura me aq kujdes, me aq dashuri, për shpirtin tonë nga ky njeri Zot, si mund të themi atëherë që unë festoj të dielën? Si mund ta festoj të dielën kur nuk e ndjej ringjalljen e Jezu Krishtit? Atëherë lind kjo pyetje themelore. A e kam takuar unë Jezu Krishtin ringjallur apo akoma jo? Jo e besoj se është ringjallur, nuk më mjafton më besimi, fjalët, përshpërimat, anej, këtej. Nuk un jam si puna Shën Tomës, qofse nuk i fus gishtat në vrimat e plagëve të tij, nuk besoj. Dua ta prek dhe të takoj vetë, unë, personalisht, Jezusin e ringjallur, edhe pra të gjallë pranë meje.
E ndjej praninë e tij, e besoj mjaft, por nuk e kam prekur akoma, nuk e kam takuar. Atëherë, si mund ta festoj? Qofse nuk e kam takuar akoma. Si mund të shkoj të ha në mensën që ai përgatit çdo të diel, dhe jo vetëm, për mua, qofse nuk e kam takuar akoma? Këtë eksperiencë, që duhet më dëmos që ta bëj për para si të vdes, që duhet ta fus në listën atyre gjërave që quajmë things to do once in a lifetime, e kanë bërë edhe në mënyrë të plot martirët e Abitinis, Tunizinë e sotme. Ata janë 29 të krishterë, burra, gra, fmi, që janë dënuar në vitin 304 të nën perandorin Diokletian. Perandori, kundër kultit të ri të krishterë që po lindte në atë kohë në Abitini, kishtë ndaluar në ndënimin në vdekje, që të kremtoheshin kultet e krishterë, pra që të bëhej mesha së djelës, e cila për tradit apostolike festohat si ditë ringjalljes së Krishtit që nga vetë apostit. Pavarësisht nga ky ligj, shumë të krishterë të aso kohë vazhdonin të mbledheshin fshehtasi në shtëpitë tyre për të celebruar kultin e krishterë në udhëheqjen e priftit Saturnin. Prifti i shenjt, ashtu sikur se dhe të krishterët e tjerë laik, të martuar dhe beqar, edhe nën torturat të tmerrshme, nuk pranuan kurse si që ta mohojnë fenë e tyre. Një ndër të akuzuarit dhe martiret, Emerito, i pyetur se pse kishin vazhduar të celebronin meshën së dielës, edhe duke e ditur se çfarë rrezikonin, ishte përgjigjur shkurtimisht: Sine Dominico non possumus. Pra, nuk mund të jetojmë pa kremtuar ditën e Zotit. Prifti Saturnino, së bashku me katër fëmijët e tij dhe të gjithë të krishterët e tjerë, u torturuan barbarisht edhe u vra në mënyra të tmerrshme. Edhe pse fundi i tyre u duk një fund si gjithë të tjerët, vdiqën sikur gjithë të tjerët, përbiles në sytet pa feve, si njerëz të jashtëligjshëm, që nuk kishin ndjekur rregull dhe ligjin. Për ata që din të shikojnë me sytë të rinë, që na jep vetëm ai Zot për cilën ato vdiqën, fundi i tyre, që përkon me datën 12 shkurt, është vetëm fillimi një aventure të re, të mbështjellë në misterin e dashurisë së përjetshme të hyjit, të cilin, për ta kremtuar dhe për ta falendëruar, arritën deri në vetmohimin total. Qofshin edhe për ne shembujt ndërmjetës. Për ne që nga një herë kemi kishën aq afër sa këmbanët e saj po thojnë na shurdhojnë veshët, e prapë se prapë preferojmë të rrimë në baltën e kotësisë të mediokritetit, trishtimit dhe të plogishtisë tonë, vend që të shkojmë të marrim pak freskim për shpirtrat tonë të thtarë. Martirët e Abitinis, lutoni për ne. Amen. Kjo ishte pra që kishim përgatitur për ndoshta me një video shprehet akoma dhe më mirë rëndësia dhe bukuria e meshës. Prandaj kjo ishte ideja, shpresojmë ta kemi arritur sado pak. Atëherë ku ishim? Kemi tani, duke qenë pra, këto ishin martirët e Abitinis, ishte thelbi me të vërtetë janë thirrë këto, Sine Dominico non possumus, u kanë thënë janë përgjigjur. Tani këto janë përgjigjur kështu, por ka të tjerë që nuk bëjnë as tortura, por as edhe pa tortura nuk shkojnë në mesh. Atëherë çfarë ndodh kur një njeri e tham që mesha e bukur e diel e tjerë tjerë. Çfarë ndodh kur një njeri nuk shkon në mesh të dielën? Atëherë është kjo këtu pra, do ta themi troç. Disa njerëz e din, disa jo, disa e besojnë, disa më pak e tjerë tjerë. Të mos shkosh të dielën në mesh është mëkat i rënd. Jo vetëm që është mëkat, atë ndoshta pak a shumë mund ta dim, por i rënd. Edhe kemi folur për mëkatin e rënd. Qofse nuk i keni dëgjuar, ka një video në playlistën e urdhëresave që është pikërisht çfarë është mëkati i rënd dhe themi mënyrë të veçantë cilat janë kriteret për plotësuar mëkatin e rënd, çfarë është mëkati i rënd, çfarë pasojë është këqija sjell etj etj. Është shumë i rënd pra. Mëkati i rënd është i rënd. Atëherë ajo që ka duam të themi është që dikush mund të mos pranojë që një mëkat i rënd si puna e kësaj mos pra të shkojmë mos shkojmë në mesh të dielën është me të vërtetë i rënd, nuk është sikur të vrasësh, të vjedhësh, të thuash fjalë të pisë ndaj hyjit, të japësh dëshmi të re. Dikush mund të thotë s'ka mundësi që janë në të njëjtën nivel, por tani po e shikojmë që është pra një thyrje direkte kundër një urdhëresi që është dhënë nga hyji, e tham, edhe pse përcaktohet nga kisha, por është dhënë nga hyji. Kështu që pra të mos shkojmë dielën në mesh është mëkat i rënd, sepse është thyrje një urdhëresi që është përbiles urdhëresa e tretë, pra për se urdhëreset në një farë mënyrë janë të vendosura nga rëndësia që e parë të fundit.
Atëherë, çfarë ndodh pra? Pse është i rënë? Është mëkat i rënë, sepse duke mos shkuar në kishë, ne i heqim vetes, pra duke mos shkuar në meshë që kam fjalën, i heqim vetes të dielën, mundësinë për të marrë gjithë ato të mira të pafundme që Zoti do të na jepte, sikur ne të shkonim në meshë. Kjo është thelbi për ta kuptuar pak a shumë pra. Përveç se është një mosbindje dhe një shkelje direkte ndaj një urdhëresi, kështu që pra, është i rënd pikërisht për këtë arsye. Ne i heqim vetes të mira, kaq të mëdha, kaq të nevojshme për javën dhe për shpirtin ton, sa vihemi në një rrezik të rënd pra dhe vihemi nën kthetrat e të keqit, duke rënë pra kështu në mëkat të rënd. Atëherë mund të themi pra jo sepse Zoti pra do më shumë ato që shkojnë në mesh dhe më pak ato që nuk shkojnë, nuk është se llogaritin kështu gjërat, por sepse ato që shkojnë në mesh janë mjaftueshëm, mund të themi dinak, nuk e di se si ti quajmë, e kanë kuptuar pra se si ku qëndron thesari perla e çmuar që thamë, edhe shkojnë dhe e marrin. Kaç. Atëherë, kjo do të thotë që për shkaqe që nuk varen nga vullnet hynë, kjo është e rëndësishme që ta përmenim, se do shikojmë pasaj, për shkaqe që nuk varen nga vullnet hynë, kur nuk shkojmë në mesh të dielën dhe në fesat e urdhëruara, do të shikojmë edhe këto, duhet është mëkat i rënd, prandaj ne duhet ta rrëfejmë këtë mëkat, qoftë edhe në qoftë se mungojmë një të diel të vetme në mesh, edhe në qoftë se mungojmë një të diel të vetme në mesh, dhe nuk duhet të marrim kungimin e shenjtë pas rrëfy këtë mëkat. Sepse përndryshe kryjmë një sakrileg, sepse kemi thënë që në qoftë se ne marrim kungimin e shenjtë pa rrëfy qoftë edhe një mëkat të rënd, kryjmë sakrileg. Edhe duke qenë se pra të mos shkuarit qoftë edhe vetëm një të diel, pa për shkaqe që nuk varen nga vullneti ynë, për të më thënë që për shkaqe që varen, do më po të donim, ne do të shkonim. Atëherë kjo nuk është mëkat. Por ne shkojmë pra pikërisht vullnetarisht, zgjedhim të mos shkojmë, kjo është pra. Për shkaqe dobësi, për shkaqe neglizhencë, për shkaqe indiferencë, për shkaqe se duam të bëjmë gjëra të tjera për etj. Atëherë për këto shkaqe normalisht pra që është mëkat i rënd. Do shikojmë pastaj cilat janë shkaqet që na përjashtojnë, që bëjnë që të mos jetë mëkat. Do shikojmë. Gjithashtu, për arsye që tha më sipër pra, të pushtetit real që i ka dhënë Jezu Krishti kishës së tij, ne nuk mund të bëjmë sikur të ndjejmë, pra nuk mund të vendosim që të shkojmë për shembull në mesh të hënën apo të martën apo një ditë të sido, ose imagjinoni edhe hipotezën që të shkojmë në mesh për ditë, për ditë kanë fjalën për ditë për vetë të dielën. Edhe në qofë se bëjmë kështu pra, edhe themi jam në regull, e kam shkum në mesh, prapë se prapë edhe nuk shkojmë në djelen, prapë se prapë krymë më katë të rend, sepse e djela, për vetë se do shikojmë në rastin e të meshës së shtunës mas ditë nëjse, është e pas zëvëndësueshme, pra sepse vetëm e djela është festa, vetëm e djela është festa, kështu që ne duhet të shkojmë në mesh të dielën, mund të shkojmë akoma edhe më mirë nëse shkojmë edhe ditë të tjera etj, por nëse shkojmë ditë të tjera por nuk shkojmë të dielën, edhe pse do të ishte absurditet, në idea pa njëri që bën diçka të tillë, por duhet të themi gjitha opsionet, atyre prapse prap kryjmë mëkat sepse nuk e kemi respektu urdhëresin e tretë. Tu po flasim pra jo vetëm për më shku në mesh, por flasim për më shku në mesh të dielën, pra është urdhëres. Edhe duhet të zbatohet ashtu sikur se na e thot kisha. Tani të shkuarit në mesh të dielën është aq e rëndësishme sa Padre Pio kemi një epizod pra me shokun ton Padre Pion, themi shokun ton si tash e përmendim pothuaj për çdo urdhëres, për çdo takim. Kemi një epizod që tani do ta dëgjojmë së bashku, shumë interesant. Një burr italian nga Pesaro shkon te Padre Pio dhe rrëfehet me ta. Padre Pio e pyet së pari sa kohë kishte pa rrëfyer. Dhe pyetja e dytë që i bën është kjo: a shkon në mesh të dielën? Përgjigja: jo për herë, i përgjigjet burri. Atëherë Padre Pio i përgjigjet me një zën shumë të vendosur, i klargohu prej këto. Burri kërkon që të mbrohet. Po atë Pio, unë? Por Padre Pio akoma edhe me i vendosur i thotë: ikik, ktheu pas 2 muajsh. Burri del nga rrëfësori dhe rrëfet tek një atë kapuçinë në vonë e manastirit. Kthehet kështu në Pesaro dhe pas 2 muaj që kthehet në San Giovanni Rotondo. Dhe në këto 2 muaj nuk ishte bërë asë edhe një mungesë në meshën e së djeles. Burri mjaft krenar për arritjet e tij, bën udhëtimin nga Pesaro tek Padre Pio të djelen dhe kështu që duke patur të pamundur të djelen, të hënën shkon në mesh.
sa po takon pas brepio, pyetja parë që i bën është a shkon në mish? Dhe burri shumë i krenar i përgjigjet në mënyrë të qartë dhe vendosur. Po atë, po dje, a isha në mish? Por atë si mundesha? Isha në udhim për atë si mundesha? Isha në udhim për të ardhur tek ju. Ik largohu e ktheu prapë. Të ndjelet para, për para mesha. Në vazhdim kë burru bëj një birë shpirtërori pratit nga Petrina, shumë i zelëshëm dhe shumë aktiv në grupet e lutjes. Pra, interesante, Padri Pio, absolutisht, pra, i thoshte gjithë shbive të ti shpirtërorë se linin meshën, djelen për shumë vulltonin, për me shkuta ka i për mu rëfy, edhe pse ishte gjashtë shumë e mirë me shkute Padri Pio, prapse prapa ai u bërtiste shumë, pra që dhe thoshte pse keni lanë meshën të djelen për me artë të konë. Pra, që për të tregu se sa rëndësishme është pra mesha e së djeles. Okej, okay, përpara se të vazhdojmë me elementet të tjera, le të themi diçka tjetër tani. Le të lexojmë së bashku nga libri i daljes, kapitulli 20, vargjet 8 deri në 10. Bjerë në mend të shetërësh ditën e shtune, gjatë 6 ditë puna e kryej të gjitha punët e tua, kurse e 7-ta ditë është shtuna e Zotit, hyten, mos bëj kur fare punë ti as biri yt, as bia jote, shërptori yt, as shërptori jote, as kafsha jote, as i huaj që banon të ti. Pra, me dëgjuam këtu që në thot libri daljes, interesante kjo figura e dërkucit që noton me një zog sipër. Pse pyetja që lind, besoj, në qofë se nuk na hoqi vëmendjen ky dërkuci, është pse shëndërohet e diela dhe jo e shtuna? Sepse, pra, libri idealis në thot që të mbirë në mentë që të shëndërohet të shtunë. E tham, pra, e tham që e para të themi pse shtuna, sepse shtuna ishte për hebrejt, akoma është për hebrejt, një memorial i lirimit të Izraelit nga skllavëria e Egjiptit, sikurse na thot ligji për të rirë kapitulli 5 vargjet 15, vargu 15. Ishte një shenjë e aleancës së përjetshme. Pra, shtuna ishte për Zotin, për t'i dhënë lavdi, për t'a falendëruar për veprën e mrekullueshme të krijimit të gjithësisë dhe çpëtimit të Izraelit. Por ne e dimë që shpesh herë në Ungjill Duket, sikur Jezusi e shkel këtë rregull të së shtunës, por në fakt ai jo vetëm që nuk e shkel, por jep kuptimin e duhur, sepse hebrejt asaj kohe, edhe mund të themi edhe kësaj kohe, e kishin humb duke u varë shumë pas formalizmit. Pra, ata as nuk shëronin së të smurët, as nuk i jepnin shërbim një njeriu në nevojë ditën e shtunës, si gjas banin. Normalisht këtu ka diçka që nuk shkon, edhe Jezusi pra mundohet që t'i bëjë të kuptojnë. Sepse u thot, e shtuna u bë për njeriu dhe jo njeriu për të shtunën, pra në Ungjillin sipas Markut, kapitulli 2, vargu 27. Pra, duke qenë se Jezusi, Zoti ynë, pra, është ringjallur nga të vdekurit ditën e parë të javës, sikurse na thot Marku kapitulli 16, vargu 2, atëherë e diela është bërë për të krishterët dita e parë javës. Përpara ishte e shtuna, dita e parë javës për hebrejt, sepse ishte pra bazën e rëndësisë, siç e tham se ishte dita e shpëtimit të Izraelit, e lirimit të Izraelit. Tani u bë për gjithë ne të krishterë, duke qenë se u ngjallë të tretën ditë, ditën e parë të javës, Jezu Krishti, të dielën pra përkon, atëherë është shëndërohet tashmë është jo e shtuna, por e diela, se nuk jemi hebrejn, por jemi të krishterë, jemi tashmë pas lindjes së Krishtit, pas degës dhe ringjalljes së Krishtit. Okej. Okay. Një pyetje tjetër që mund të na lind, a duhet të shkojmë në mesh të dielën në çdo rast? Duhet të dallojmë midis i kemi thënë në fillim kur kemi fol për mëkatin e rënd, por le ta përsërisim tani për çdo urdhëresë që kemi rregull moral pozitiv dhe rregull moral negativ. Rregullat moral pozitiv, ndryshe nga ato negativ që do i shikojmë, janë ato që na urdhërojnë që të bëjmë diçka, dhe në këtë rast urdhëresa tret na urdhëron pra që të bëjmë diçka. Kujtohu që të shëndërrosh festat, pra është në formë pozitive thuhet. Atëherë, gjithë ato që janë rregulla moral pozitiv duhet ta kemi parasysh që detyrojnë, domethënë ne duhet i kryej, por detyrojnë gjithmonë, por jo në çdo rast. Çfarë do të thotë? Në latinisht quhet semper sed non at semper. Pra, do të thotë, në lidhje me meshën e së dielës, që ne duhet ta respektojmë gjithmonë, pra ne duhet të shkojmë në mesh të dielën gjithmonë. Por kur kemi ca rrethana që nuk na lejojnë zbatimin e kësaj e këtij rregulli, dhe që këto rrethana nuk varen nga vullneti ynë për të mos shku, pra,
janë rrethana në qofë se do të ishte për ne, do të shkonim pa tjetër, atëhere, ne, në qofë se ne nuk shkojmë në mesh, në këto rrethana që dalin jashtë kontrolit tole, themi kështu, jashtë vullnetit ton, për të mos shkum, jashtë vullnetit ton, se vullneti ynë do të ishte për të shku, në këto rrethana ne nuk kryjmë mëkat të rëndë. Cilat janë disa nga këto rrethana, le ti shikojmë së bashku, le ti lexojmë së bashku, që mund të na qëllojnë, kështu që nëse na qëllojnë në një nga këto rrethanat, mos ndihemi në fajpra, që nuk kemi shku, nuk kemi mujtë më shku në mesh, nuk kemi nevojë me rrëfy, sepse nuk kemi kryer më katë rend. Le ti lexojmë. A duhet të shkojmë në mesh të diellin në çdo rast? Ashtu si çdo rregull moral pozitiv, pra çdo që urdhëroj që të Më bëhet fal diçka. Vasilik, më fal Vasilik, është poshtë slajdi tjetër. A duhet të shkojmë në mesh të diellin në çdo rast? Ja disa nga rregullat për të cilat mos të shkuarit në mesh të diellin nuk është mëkat. 1. Kur kemi një të sëmurë në shtëpi dhe duhet të kujdesemi për ta, e s'mund të lëvizim nasja me lëvë. 2. Kur jemi të sëmurë vetë dhe s'mund të lëvizim. 3. Për kryerjen e detyrave si për shamu, një mjek ka tur limit të dielës në një spital. 4. Kur bëjmë një udhtim të gjatë e s'arrim të shkojmë në mesh, për shamu, jemi në avion të këshkuar në një vend të largët të dielën. 5. Kur nuk ka asë një kish në vendin ku gjendemi. Po, këto pra ishin, si që lexuam, disa nga këto janë, besoj, gjërat më të zakonshme që mund të na ndodhin. Tani mund të ketë ndoshta në një rrethant tjetër, por ne e kemi marrë ato më të, që janë ato më të zakonshmet. Gjithashtu, mund të themi që kur vlen njësoj, interesante kjo, se na kaloi pra, si që a thot pa drepi, thot, të djelen që fëse jenë avion, duhet të ullësh avionin dhe të shkosh në mesh, dhe ishte motoja pa drepi për të tregu se sa shumë rëndësi jep të meshës, se djeles para gjithë shka jep, pra. Okej, gjithmonë në këtë pyetje pra duhet të shkojmë në mesh në çdo rast, duhet të themi gjithashtu për që kisha për të na lehtësu, sidomos ato që punojnë, që nuk kanë mundësi, është një vlefshme me meshën e së dielës, mesha e së shtunës mas dite, ose se quhet pra e vesprit të së shtunës, sepse në antikitet, që në antikitet pra vesp fillon të dita, edhe në këtë rast dita e diel, fillon të me përëndimin e dielit, pra i takon në vesprin të aman në mas dite në përëndimin e dielit, kështu që pra ndaj ishte sikur të ishte e diel, e shtuna mas dite, për në kohët antike, pra llogaritë sikur të ishte që e diel. Prandaj edhe kisha për të gjithmonë e tham që e ka këtë pushtet dhe për të na ndihmuar neve pra për ta bërë njeriu që njeriu të mos jetë për të shtunën, domethënë për dielën, por të jetë e diela për njeriu, e shtunë e diela për njeriu, sikur se na tha Jezusi, atyre i jep edhe këtë mundësi tjetër. Një mundësi tjetër akoma dhe më shumë, nëse një njeri nuk e di në çfarë rasti, por mund të ndodhin se janë ne i marrim gjithë rastet, kur një njeri nuk ka mundësi reale, edhe gjithmonë që nuk varet nga vullneti i tij personal për të mos shku, pra në kuptimin që vullneti i tij do të ishte për me shku, atëherë gjithmonë nuk kur nuk ka mundësi pra për mos më shku as në mesh të dielën, s'ka mundësi nasi diel, atëherë mund të flas me priftin e kishës së vet, jo mund, por duhet të flas, duhet, nuk duhet të bëj pra sipas kokës së vet, por duhet të flas me priftin e kishës, dhe prifti mund t'ia jap lejen që të mos shkojë në mesh, por të bëj diçka tjetër në vend të meshës, si për shembull të lutet për aq kohë e tjerë. Okej. Okay. Pra, por këtë gjë duhet ta bëj në duhet të bjerë dakord pra me priftin. Nuk mund ta bëjmë vetë, të themi, "A, s'po shkoj se s'ka mundësi as i diel, atëherë po lus për një orë, po lexoj Biblën ose po lus rozarin për një orë, një vlefshme me meshën." Jo. Duhet ta caktoj prifti, pra, sepse e tham që këtë është urdhërez dhe i cakton se s'bën kisha dhe ato që Jezusi i ka caktuar, pra, apostujt, pasardhësit e tyre. Okej, okay. Përveç meshës së dielës, janë edhe disa feste të tjera. E tham që diela është fest, por përveç meshës së, pra, përveç së dielës, janë edhe disa feste të tjera që duhet të shenjtërohen. Cilat janë këto? Janë ato që quhen festat e urdhëruara, festat e rregullit, festat e urdhëruara nga kisha. I ka caktuar kisha universale do të thotë që janë festa në të gjithë botën, në çdo kishë të botës ku gjendemi, vlen këto dhe janë gjithsej 10.
janë 10 festa të urdhëruara. Janë të shkruara, mund të gjejmë në kodikun e së drejtës kanonike. Por duhet të themi gjithashtu që konferencat i peshvore lokale, dhe më thënë për shumë të Shqipërisë, të Italisë, të Gjermanisë e tjerë, me lejen para prake të së lisë shenjtë, ju lejohet këtyre konferencave i peshvore që të heqin apo të zhvendosin të dielën, ose të heqin, të pezullojnë pra në njërën nga këto të dhjeta, ose në njërën nga këto të dhjeta, si që të shikojmë si që ka ndodhë, të zhvendosin në një ditë tjetër, në të dielën. Ju lejohet pra gjithmonë me lejen para prave të selisë së shenjtë. Okej, okay, cilat janë festat e urdhëruara? Mund t'i dim, por ndoshta edhe si dim nuk e di. Le t'i lexojmë se është më mirë t'i dim. Janë 10 pra të paracaktuara dhe janë këto që do të lexojmë së bashku. Krishtlindja, 25 dhjetor, Epifania ose dëftimi i Zotit, 6 janar, të ngjiturit e Jezusit në qiell, të më të nejtja pas të djeles, së gjasht të pashkës, Corpus Domini, ose festa korpët të krishtit, e nejtja pas festës së trimis të shejt, shejtja Mari Nëna Hyjt, 1 janar, zoja e papër lëpër, 8 djetor, të ngjiturit e Maris Virgjër në qil, 15 gusht, shenjë Zefi, 19 mars, shejtërit Pjetër e Palin, 29 qershor dhe të gjithë shejtërit 1 nëntor. Tani, duhet të themi këto gjëra. Këto janë pra festat e urdhëruara. Do të thotë që në këto festa ne duhet të shkojmë në mesh dhe duhet të shëntërojmë, do shikojmë që do të thotë në shëntëru festën, po thelbi është që duhet të shkojmë në mesh, sikurse duhet të shkojmë çdo diel edhe në këto festa, në këto dhjeta. Por duhet të përmendim diçka tjetër, që edhe në qoftë se nuk shkojmë në mesh në këto festa, edhe në qoftë edhe në njërin prej tyre, bëjmë më katër rënd, pra. Tani duhet të them që konferenca i peshvore italiane, po them italiane sepse e di për italianë nga që jetojnë në Itali, por besoj, nuk jam 100% i sigurt dhe nuk kam burime zyrtare për këtë, por besoj se vlen në njëjtë gjë edhe për atë shqiptare, edhe për shumë të tjerë në botë. Përse përket asaj italiane, i ka heq festat e Shën Jozefit dhe festën e shenjtërve Pjetër e Parë nga festat e urdhëruara, do të thonë nuk janë më festat e urdhëruara, janë festa por jo të urdhëruara, do të thotë që nuk e kemi me detyrim të shkojmë në mesh, edhe po shkuam nuk kryejmë mëkat të rënd, okay? Nuk kryejmë mëkat pra fare. Dhe po ashtu, çka ka bërë tjetër konferenca e peshvore italiane, ka zhvendos festën e Corpus Domini dhe të ngjiturit të Jezusit në qiell, nga e enjtja siç e pam përkatëse në të dielën pas këtyre të enjtëve përkatëse. Okay? Kjo të ka bërë konferenca e peshvore italiane, por unë besoj dhe jam, dhe më, nuk jam e sigur, por mendoj pra se e ka bërë edhe në Shqipëri konferenca e peshvore shqiptare, edhe në shumë vendet e tjera të botës. Kjo gjithmonë e kanë bërë pra për të lehtësu njerëzit, sepse të njëjtën është ditë pune, zakonisht dhe diela zakonisht nuk është ditë pune, kështu që e kanë më të lehtë për të shku të dielën sesa të njëjtën në mesh. Kuptohet pra? Por gjithsesi është mirë që të informohemi tek familja përkatëse, tek prifti i familjes dhe i kishës suaj lokale për këto, kam fjalën për këto katër festa, sidomos. Ato festat e tjera janë, por këta katër festa që janë festa e Jozefit, festa e shenjtërve Pjetër e Palë, festa ngjitjes së Jezusit në qiell dhe festa e Corpus Domini, korpit të Krishtit, duhet të informohoni pra se si vlen, sepse thamë që me lejen e së lisë së shenjtë në nivel lokal mund të ndryshohen të festa nga konferencat i peshvore lokale. Po ashtu, ja vlen që të themi, duhet të themi edhe këtë gjë tjetër, që aty ku festa urdhëruar nuk përkon me ligjin civil të vendit përkatës, do themi tani që do thot, duke qenë se besimtarët mund të jenë në punë edhe kanë të vështirë apo të pamundur që të marrin pjesë në mesh, atëherë në këtë rast e kisha e heq detyrimin për të marrë pjesë në festat e urdhëruara. Çfarë do thot pra? Bëj shembull. Kisha universale ka përcaktuar që të ngjiturit e zojës në qiell është një festë e urdhëruar. Por në Shqipëri, kjo festë që mbetet tepër e rëndësishme për besimtarët, besimtarët katolik, nuk përkon me festë civile, pra nuk është ditë pushimi, 15 gushti. 15 gushti në Itali është pushim, por në Shqipëri nuk është pushim. Atëherë besimtarët, paktën nuk është, nuk e di a është pushim për ndonjë arsye tjetër, por paktën jo për nëse është pushim, nuk është për sa i përket
çështjes së religjionit, domethënë. Okej, pra nuk është pushim. Atëherë, besimtarët që kanë të pamundur që të shkojnë në mesh për shkak të pengesave të punës, nëse nuk arrin të shkojnë në mesh atë ditë, nuk kryjnë mëkat në Shqipëri, sepse nuk është pushim, atëherë e kanë hequr urdhërimin, e festën, faktin që është urdhëruar, pra. Kuptohet pra që janë gjëra që i ka bërë kisha për të ndihmuar besimtarët që punojnë për të mos u vënë në mënyrë në ndërgjegje, pra ç'të baj, munda ndysh me disë nevojës për me punu, për bukën e gojës dhe nevojës me respektu urdhëresën. Kuptohet. Por gjithashtu, shembulli 2 ja vlen të gjithmonë lidhe me këtë që nëse një njerëz jeton e punon në Shqipëri, ku dita e ngjitjes së zojës në qiell nuk është festë civile, nuk është pushim pra, e kam me fjalën. Por pikërisht në ditë 15 gusht qëllon që fillon pushimet ky njeri, fillon pushimet e verës për shkakun. Atëherë ai njeri duhet për të marr pjesë në meshin e kësaj feste, sepse nuk është i penguar nga pengesa e rëndësishme siç është puna. Dhe nëse nuk merr pjesë në këtë rast, kryen mëkat të rënd. Besoj se u kuptua. I njëjti arsyetim vlen për gjitha vendet e tjera të botës, unë mora si shembull Shqipërinë. Përse përket festave të pajtorëve të zonave përkatëse, që do thot, pra, në Shqipëri, për shumë, festohen disa pajtore, si Shën Nikola me 6 djetorë, Shën Eufemia ose Shën Mia me 16 djetorë, Shënënëj i Padoves me 13 qershorë, Zoja Këshillit Mirë 26 prill, Zoja Ndihmëtare 24 maj, to janë kryesoret. Janë festa ndaj të cilëve shumë njerëz janë shumë të lidhur, kanë devocion personal shumë të mirë, mund të shkojnë në mesh, shumë gjëra të mira, por nuk janë feste të urdhëruara. Çka do thotë që nëse nuk shkojmë, nuk bëjmë mëkat. Pra nuk duhet i ngatrojmë. Përkundrazin, nëse ne nuk shkojmë në mesh në ditën e zojës, në festën e zojës së papërlyer, 8 dhjetor ose të ngjites, po e përmend këtë ngjites së zojës në qiell se e kemi pas pak për më 15 gusht. Pas pak. Nëse ne nuk përkundrazin, nëse ne nuk shkojmë në këto festa, kryjmë mëkat të rënd, kryjmë mëkat të rënd. Sepse këto janë të urdhëruara nga kisha universale, kurse këto tjera të festat e pajtorëve nuk janë të urdhëruara. Janë festa devocioni shumë të mira etj., por nuk janë të urdhëruara. Dhe së fundmi, le të lexojmë tani nga libri i Zanafillës, kapitulli 2, vargu 2. Të shtatën ditë hyj e kreu punën e vet, që kishte bërë. Të shtatën ditë pushoi nga çdo punë që kishte bërë. Jemi pra së fundi me këtë argument. Qa do të thotë të shëndërosh një fest? Me pak fjalë, të shëndërosh një fest, do të thotë që të shkosh në mesh ditën asaj feste, e thamë cilat ishin festet, pra e diela, çdo e diela është fest, dhe ato që lexuam, përveç rasteve që mund t'i heqë ajo një konferencë e peshvore lokale. Pra të shkosh në mesh ditën asaj feste dhe të bësh pushim. Të dyja pra. Të dyja është duhet ta shëndrojmë në këtë mënyrë festën. Çfarë do të thotë, çfarë është ky pushim? Duke qenë pra se e lexuam nga Zanafilla se edhe hyj ka bërë pushim të shtatën ditë, është diçka simbolike se hyj është nuk është e mundur pra që hyj të bëj pushim sikur bëjmë ne. Pra, duke u bazuar në këtë që na thot Zanafilla, edhe ne pra duhet të bëjmë pushim, e kemi të urdhëruar. Por kjo nuk do të thotë edhe vetëm se ne duhet të bëjmë pushim, nuk do të thotë që gjithçka e gjithë bota duhet të ndalet dhe të mos bëjmë asnjë gjë. Bëhemi si puna e hebrejve. Jo. Çfarë do thotë? Spitalet, restorantet, shërbimet publike dhe jo disa shërbime publike dhe jo publike do të vazhdojnë të punojnë edhe të dielën. Dhe ai që është i punësuar në këtë rast nuk bën mëkat pra, nëse punon, sepse duhet të përmbush detyrat e tij ndaj mbarvajtjes së jetës së tij, familjes dhe shoqërisë. Gjithashtu, edhe ata njerëz apo punëtor që kanë një pagë me të vërtetë të ulët, sipas mësimeve të kishës, mund të punojnë edhe të dielën, nëse kjo punë ndihmon për të ecur përpara dhe për të mbajtur veten apo familjen. Nga ana tjetër, kujdes, kjo nuk do të thotë, sipas çdo rregull tjetër, që ti keq kuptojmë gjërat dhe ta trajtojmë të dielën sikur të ishte çdo ditë tjetër, ëh? Pra, për të pasuruar edhe kaq, sepse na ka thënë Jezu Krishti, askush nuk mund të shërbej dy zotërinjve, dy zotave. Ose do t'a urrej njërin, e tjetrin do t'a doj, ose do t'i mbështetet njërit, e tjetrin do t'ja kthej shpinën. Nuk mund të shërbeni hyjin dhe pasurin. Na ka thënë në Ungjillin sipas Mateut. Prandaj një gjë është kjo, një gjë tjetër është që njeriu të punojë edhe të dielën sepse përndryshe vdesuria s'mund të majë familjen, s'mund të shkojë në fund të muajit.
janë gjëra delikate, por kisha pra i pranon gjitha këto aspekte, gjithmonë në respektin e së dielës si fest. Atëherë, si mund të shenjtërohet për ata që kanë mundësi, pra dhe nuk e kanë, si me thanë, turnin një mjek për me punu të djere në qadion, si mund të shenjtërohet festa? Mund të shenjtërohet në këto mënyra. Do të ishte mirë që të përkushtohemi veprave të mira, si me vizitu të afërmit, me vizitu një të smurët, me nejtë me familjarët dhe shokët tanë, me një mu një shokë apo një njëri në nevoj, me dalë me miqët për një kohë të bukur, me bë punë vullnetare, punë vullnetare po, duhet dhe është mirë që të bëhen të dielën. Gjithashtu është secili është i lirë që që të bëjë edhe lutje, meditime, lutje në komunitet. Pra, t'ja përkushtu hyjt, sidomos djela, pra i përkushtohet hyjt dhe krijesave të hyjt për të ndejt me to. Kjo ishte pra mënyra se si shenjtërohet gjithmonë në limitet edhe me përjashtimet e duhura që i përmendëm të gjitha. Okej, kjo ishte pra urdhëresa e tretë, si që pam është e shkurtër, por shumë e këndshme, shumë e rëndësishme, mund t'i dim do është shumë gjëra, por disa të tjera i specifikuar i kemi thënë në mënyrë më të detajuar sonte. Ju falenderoj për dëgjimin. Dëgjohemi ndonjëherë tjetër për takimin e radhës, që do të jetë urdhëresa e katërt. Edhe natën e mirë të gjithëve. Së shpejti do t'i gjeni të shkruar edhe në sitin www.beatoalano.it/al te kategoria Katekizëm e gjeni të shkruar atje sipër. Natën e mirë.